jemi sërish në studio dhe do të kalojmë në një tjetër histori dashurie shumë të bukur, ka të bëjë me Tefta Tashko Koçon. Dhe këtu në program un kam të ftuar skenaristen e dokumentarit. Mirë se erdhe në studio me mua, e cila është Angelina Xhara Papalilo. Po. Mirë se u gjeta e dashur. Faleminderit që erdhe në studio. Dhe Angelina, dua të më tregosh historinë e këtij dokumentari, pra historinë prekse të dashurisë të Tefta Tashko Koçës me bashkëshortin e saj. Gerta, unë kam qenë e lidhur me kujtimet për këtë dashuri që nga fëminia, pastaj edhe në universitet, pastaj edhe në kinostudio. Sepse mamaja time Gjyshi, babai, Gjyshja, kanë qenë shumë të lidhur me këtë çift, sepse Kristaq Koço ka qenë nga Boboshtica, dhe unë jam nga Boboshtica, dhe unë nga mamaja e kam emrin Koço. Edhe mamaja time gjithmonë tregonte dhe fliste me fjalët më të bukura për Teftën. Sot ajo ka e ka njohur personalisht mamaja jote. Personalisht sepse kanë qenë në Tiranë. Edhe kanë pasur lidhje të ngushta familjare dhe ajo ka qenë kaq e ëmbël, jo vetëm me shoqjet e saj, po me të gjithë ata njerëz edhe sidomos me të afërmit e saj. Për më tepër që mamaja time ishte nga fisi i bashortit. Ajo fillon kështu filmi. Ti për mua je një botë e tërë, thoshte për Kristaq Koçon. Të mendoni që ka qenë një personalitet femror fantastik. Që ndoshta e kanë dashur dhe e kanë ndëruar më të mirët e asaj kohe. Se kemi parasysh jemi në vitet 30, në vitet 40. Në vitet 30 ka pasur një zhvillim shumë të madh, shtypi. Aty kanë shkruetur njerëz përparimtar, të jashtëzakonshëm. Kultura asaj kohe ka qenë akoma dhe më e zhvilluar, sigurisht. E di pse. Dhe Tefta ka qenë artiste në shpirt, jo vetëm një këngëtare e mirë. Po, dhe ajo e solli frymën perëndimore bashk me kolegët e saja, bashk me ata kompozitorët, edhe ata njerëz të afërt që kishte, Lola Gjokën kishte ngjitur që i binte pianos. Ajo solli një atmosferë të tillë, solli Parisin këtu. Kjo tregohet edhe në filmin faktikisht që është zhvilluar. Po, sepse ajo festival, vërtet u lind në Egjypt. Titulli i filmit për të gjithë shumë e bukur. Për të gjithë televizionistët. Filmi dokumentar është Tashko Koço, një love story shqiptar. Dhe mua më pëlqen si u dashuruan ata të dy. Këta erdhën nga jashtëtet, ishin që të dy. Domethënë Tefta u shkollua në Montpellier edhe në Paris, ndërsa Kristaqi vjen nga Bukureshti. Regjia, kemi një moment të dokumentarit, nëse mund ta transmetojmë me audio dhe me video. Po. Po, transmetojeni pak ju lutem, ndërkohë që ne flasim. Po. Dhe ka qenë një atmosferë elektrizuese midis këtyre të dyve. Biles edhe vet Enoja, që është djali i tyre, thot nuk dihet thot në filmin dokumentar se kur lindi dashuria e tyre. Por dihet që ata u lidhën kaq shumë me njëri tjetrin, sa ishte një dashuri, tej dashuris, një dashuri që pati edhe fat tragik, por ama e shijuan dashurinë e tyre, sepse ata e donin shumë njëri tjetrin, por donin dhe artin e tyre. Domethënë, sa vite zgjati dashuria e tyre? Zgjati dashuria e tyre rreth 15 vjet edhe më tepër 18. Domethënë ka pasur një periudhë të gjatë sepse ata fillimisht ishin kolegë pune. Tefta këndonte më vete, bënte turne më vete në Shqipëri, ndërsa Kristaqi bënte turne më vete. Kristaqi bëri një turne në Shkodër me Marie Krajën. Ishin të dy, domethënë solist. Bariton me baritoni ishte Kristaqi, ndërsa ishte soprano. Domethënë me ku njohën, në cilin qytet janë? Jo, Maria Kraja e ndihmoi Kristaqin që të merrte një bursë për të vazhduar studimet në Milano. Domethënë bëri dhe koncerte të tjera në shtëpinë në shtëpinë e Zogut edhe kështu.
Ama dashurin e pati me, me Teftën. Tefta, në atë kohë, për shumë, në vitin 39, bëri një turnet madh në të gjithë Shqiprin, në gjithë qytetet kryesore. Diri sa ka qenë e magnetizuar, gjithë populli ishte dashuruar me të. Sepse ajo solli këngën e kompozitorëve të mëdhenj, në skenën e Korçës fillimisht, sepse e quajnë dhe Paris i vogël. Regjia, e kemi materialin? Po, letër këmbimet, me, dhe i komentojmë këtu në studio. I dashurim, Bob, mbrëm mora letrën tënde, sa më mbush zemra me gëzim, është bashkimi që pata me mishte tu, Cara dhe Çoku, të cilët pareshtu më folën për ty. Kur undava prej miqve, nuk mendoja as për koncertin, as për balon, po vetëm për ty, shpirt. Gjithë natën nuk kam fjetur, me gjithë se isha e lodhur. Sot e ndjej veten fare të qetësuar, sepse kam shpirtin e gëzuar. Më vjen të fluturoj që të gjendem pranë teje, qoftë edhe për një kohë fare të shkurtër. Shumë vargje të bukura dhe ku kanë qenë në këtë moment? I kanë qenë larg njëri tjetrit, sepse Kriseq Koço ishte në Milano që vazhdonte studimet, ndërsa Tefta ishte në Shqipëri. Dhe në Shqipëri, në këtë çast, për shembull, ajo ka qenë edhe në Tiranë, po ka qenë edhe në Dardhë, se kishte një kushirin e parë, Luizën, që e ndihmoi, sepse kishte ato shenjat e para të sëmundjes, domethënë i bënte mirë klima e Dardhës dhe vajti për një kohë të gjatë. Dhe të gjithë këto personalitetet vinin aty, Lazgush Poradeci, Dimitër Shuteriqi, domethënë kanë pasur një dashuri shumë të madhe. Në këtë kohë kishin lindur Enon apo jo? Po, ishin të lidhur me njëri tjetrin. Jo, Enon, djalin e tyre kishte lindur? Enon e kanë lindur, domethënë jo tash po flas për Dardhën, atje zhvillohet dashuria e tyre. Aty bën fejesën ata. Në Dardhë. Pastaj, kur shkëmbyen këto letrat e dashurisë, ishin larg njëri tjetrit, edhe donin patjetër të martoheshin se ishin vite të vështira. Ishte pushtimi 1939, pushtimi italian. Ai ishte në Itali, edhe komunikonin shumë bukur me njëri tjetrin. I thoshte kjo Tefta, sikur ishte më e pjekur se sa Krisaqi, politikisht ose dinte më shumë. Ti nuk di shumë gjëra, po ti duhet të jesh afërmeje, edhe unë afërteje, e kupton? Një komunikim shumë emocional dhe këto, prandaj quhet love story, sepse kjo dashuri dhe këto fjalë të bukura nuk i gjen në asnjë vend, edhe në çiftet të tjera, që janë të dashuruar me njëri tjetrin, po s'din t'ia thonë dashurinë në këtë mënyrë siç e ka shfaqur Tefta me Krisaqin. Mendoni që në një nga këto letrat ka thënë për shembull Krisaqi për Teftën: "Unë nuk gjej shifër në matematik që të thotë atë se sa të puthura do t'jap unë për ty." Po, shumë të emancipuar në për atë kohë. E kuptoni, ishin, do më thënë, tjetër lloj, se ishin nga jashtetit ato. Ato ishin frymë perëndimore, nuk vinin nga fshati. Ato, Enoja, është fëmija e tyre dhe thot kështu në librat e tij, sepse faktikisht Enoja i ngjalli këta, këtë dashuri të madhe, edhe këta dy prindër. Ky Eno Koço sikur u bë për të ngjallur këta dy prindër që patën historinë e prindërve të vet. Tragjik. Është për t'u habitur Gerta, sepse këto letrat unë i kam lexuar, për shembull mi ka thënë mamaja, sepse e dinin të gjithë këtë që këmbeni letra me njëri tjetrin dhe ishin letra fantastike, një letërsi e nivelit të lartë, e nivelit të lartë. Por këto letra unë i kam lexuar për herë të parë kur e pash papritur pa kujtuar, unë kisha bërë një libër për Margarita Xhepën, atë aktorën e madhe, edhe tek një librari tek rruga e Elbasanit aty. Ta dëgjojmë edhe këtë moment të letrës. Patjetër. Por mua asgjë nuk më bën përshtypje. Ai sa bie në kundërshtim edhe me Luizën, e cila dëshiron gjithmonë të shëtis në rrugët. Kopshti ynë ka lulëzuar dhe gjithë lëndin është. A herë që më duhet mua bota e huaj? Kur shpirti im është largë, as gjithë më bëm përshtypje. E përsërit se ti, për mua, je një botë të tërë. Teftka ime është e para herë që vonohaj me përgjigjen. Një vones prej një dite. Edhe më duket kush e di sa,
Mos kujto se harrova, jo, as pak. Gjithmon të kam shpirt me vete, edhe do të kem deri në fund të jetës. Ather, janë këto vargje shumë të bukura, si që edhe juve e përshkruat, që janë reshta dashurie të shprehura nga malli që kanë për njëri tjetrin. Po. Kur u bashkuan më pas? Ato u bashkuan kur bën martesën në Tiranë, në vitin 42. Mm-hmm. Edhe 20-22, ndoshta edhe e ngatërojnë në këtë qas, por duha të them që aty morën pjesë gjithë elita mm-hmm. e Shqipërisë në atë kohë, edhe mamaja e Teftës kishte një lloj rezerve fillimisht për martesën, por Tefta ishte shumë këmbgulse. Ajo bëri atë dëshirën dhe shpirtin e saj. Domethënë kjo martesë u kurorzua me sukses me një dëshirë të përbashkët të jashtëzakonshme të të dyve. Domethënë edhe e Teftës, edhe e Krisaqit. Ishte dhe sa qëndruan në martesë. Para, sa qëndruan në martesë? Po, martesa qëndroi, ishte një 9 vjet. 9 vita. Do me thënë, një martesë nuk ka rëndësi gjatësia në dashuri. Nuk ka rëndësi gjatësia. Është jo, duat të kaloj pak sa tek Eno tashmë, i cili Enoja, po. Ishte një fëmi... Ke shumë të drejtë. Fëmi i situash... Jetim, të vogël. E lan shumë të vogël, pikërisht. Po, mamaja e la 4 vjeç, ndërsa babaj e la 6 vjeç. Pikërisht. Do me thënë i vogël. Dhe këto letra, unë e kam thënë aty tek, se, te teksi... Në dokumentar, që janë jastëku më i ëmbël dhe më përkëdhelës i kujtimeve që e rritën këtë fëmi. Mm-hmm. Do të transmetohet ky dokumentar? Angelina? Sa bukur kapët një gjë që është vërtet shumë e veçantë, sepse duan ta shikojnë, pa pritur, pa dashi, do me thënë, Vasil Tole e kishte shfaqur në YouTube filmin, dhe më morën telefon kush e di sa. Edhe tashi, tha Ylli, tha, shkelën të drejtë në autorit, tha, s'kemi për në i lidhje, tha, me YouTube-in e ve, ose me në një televizion, tha, për ta shfaqur. Aha. E kuptor? A i, tha, unë e thashta... Atër duhet t'i përmëndim, regjizorin Ylli Pepo, Ylli i cili Pepo. Është regjizori i dokumentarit. Një nga regjizorit më të mirë të që ka dal nga radio televizionin. I filmi edhe, dokumentar më qartë. Po, regjizori i filmit, sigurisht, është operator, është Gjemal Reqi, po, më bukur jep një fundin e filmit, sepse aty të regon triumfin. Jepet ajo tragedia e këtyre artistve, që vdiqen, tragikisht, aqtërin, e kupton? Por, më në fund, mbas këtyre dy artistve që vdiqen, edhe që ishin kaq të mdhenj, lindi Enoja që solli një familje të madhe artistësh, sepse ka edhe gruan artiste, edhe djalin violinist, edhe Eno edhe Enoja është dirigent i madh edhe më të suksesshëm që ne kemi. Po, po. I cili jeton edhe në Londër tashmë. Në Londër, edhe dua të them edhe këtë që edhe Teuta këndon për shembull këngën e Tiranës, që i ka kënduar Tefta Tashko. Edhe në fund të filmit me atë mbyllet me një triumf të kësaj familje. Triumfi dashurisë që në fund fare është Eno Koço me familjen e tij. Me familjen e tij. Deri tek falenderoj shumë Angelina që ishe në studio me mua. Faleminderit edhe unë. Dhe që ndave këto emocione dhe na rrofeve këtë histori kaq të bukur dashurie për Tefta Tashko Koçon.